Zëdhënësi i qeverisë gjermane ka konfirmuar se kancelari gjerman Olaf Scholz do të takohet me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić më 19 korrik në Beograd. Siç raportojnë mediat serbe, fokusi do të jetë në çështjen e politikave ndërshtetërore si dhe ato ndërkombëtare dhe europiane. Të dy liderët pritet të marrin pjesë më pas edhe në samitin e lëndëve të para të rëndësishme sipas zëdhënësit të qeverisë gjermane. Si pjesë e samitit, Danas raporton se do të nënshkruhet një memorandum mirëkuptimi midis Serbisë dhe Komisionit të BE-s për partneritet strategjik për lëndët e para të qëndrueshme, zinxhirët e prodhimit të baterive dhe automjetet elektrike.